Qeveria ka hapur garën për të ndërtuar një park me panele diellore të cilët do të prodhojnë energji elektrike në zonën e Karavastas mes Divjakës dhe Fierit. Nga konferenca e energjisë rinovueshme, ministra e infrastrukturës Belinda Balluku tha se deri tani kanë hyrë në garë më shumë se 20 kompani të fuqishme nga e gjithë bota. Kemi për të promovuar aksionet tona më të mira, ashtu si qishtë edhe parku i Karavastas për cilin fola, për mënyrën transparente që ky ankant është hapur dhe do të përfundoj, dhe nga çduket me një pjesëmarrje të jashtëzakonshme nga kompanitë më të mëdha europiane, por dhe nga e gjithë bota. Bëhet fjalë për një sipërfaqe prej 198 hektarësh, ku do të instalohen impiante fotovoltaik me fuqi prej 140 megavatësh, duke u bërë kështu parku më i madh që prodhon këtë lloj energjie në vend. Vlera e investimit mendohet të arrijë në 100 milionë euro.